Po tuaj se tre muaj judesh gjykata së apelit që të pranoi se ia kanë ulur dënimin vrasësit të Almirit Boban Iliqit. Burime për televizionin Shenja konfirmuan se Boban Iliqit i është ulur dënimi me burg nga 6 në 4 vjet. Të pyetur se çfarë shkaktoi zvarritjen e publikimit të vendimit, ata u arsyetuan me situatën e shkaktuar nga koronavirusi dhe periudhën e pushimeve vjetore. Pas kësaj pason procedura e përdorimit të mjeteve të jashtëzakonshme juridike nga ana e palës së dëmtuar. Përndryshe më datë 10 qershor në opinionu për folë se gjykata e shkallës së dytë kishte marrë vendim për t'i ulur dënimin Boban Iliqit, i cili më 25 qershor të vitit 2016 e shtypi për vdekje voglushin 4 vjeçar nga Kumanova. Televizioni Shenja ka kontaktuar në vazhdimsi kompetentet e kësaj gjykate, por ata jepnin gjithçfarë arsyetimesh përveç se të tregonin se çfarë realisht kishte ndodhur brenda dyerve të gjykatës së apelit. Përgjigjet e tyre ishin se nuk mund të tregojnë asgjë për këtë rast, sepse mungon gjykatësi, trupi gjykues ose ndonjë antar tjetër. Vrasja e Almir Aliut ndodhi si pasojë një zënke paraprake mes të akuzuarit dhe prindit të tij, e që dyshohet të ketë ndodhur në shtëpinë e shëndetit afër qendrës së qytetit në Kumanov. Almiri i vogël plot një javë kaloi në kujdes intensiv dhe më dy korrik ndërroi jetë kur edhe ju dha lamtumira e fundit. Fillimisht i akuzuari Iliq ndiqej për veprën vrasje me paramendim, megjithatë, e njëjta më pas u rikualifikua nga prokuroria në vepra të rënda kundër sigurisë së njerëzve dhe pronës në komunikacion, nga neni 300 paragrafi 2 në lidhje me nenin 297 paragrafi 1 nga Kodi Penal.